Do të falenderoj Zotin Ditmir Bushati që mshtetin e kandidimin tim. Do të falenderoj Zotin Tom Doshi që mshtetin e kandidimin tim. Vjedhje makinash. Kjo është akuza për të cilën Partia Demokratike thotë se është dënuar në Itali kreu i bashkisë së VUTD-s Mark Babani. Selja Blut citoi dokumente zyrtare të sistemit të burgjeve për të Adriatikut, duke pohuar se Babani kishte përdorur një emër të rrem. Sipas këtij dokumenti zyrtar, rezulton se Mark Babani, me emrin e rrem Marq Babaj, është arrestuar në datën 4 prill 1994 në Itali, në zonën e Sicilisë, për kryerjen e veprës penale vjedhje në rrethana rënduese e kryer në bashkëpunim. Ai është arrestuar nga policia italiane duke vjedhur makina. Disa ditë më parë, kur PD akuzoi atë fillimisht, Babani deklaroi në intervistë në A2 se nuk kishte bërë asnjë ditë burg. Po ju garantoj që nuk kam pas asnjë job të vume, asnjë çnero gjithë jetën time për 28 vite që un kaloj në gjithë Europën. Në mënyrën më absolute. Jo aq më tepër dënim. Dhe po ju garantoj edhe gjatë tjetër që edhe un, 52 vjeç, edhe baba, 81 vjeç, edhe gjyshi, nuk kemi ba 24 orë burg si familje gjithë jetën tonë. Dokumentet e cituara nga PD flasin për të kundërtën dhe paraqesin Babanin si pjesë e një grupi kriminal. Kandidati Edi Ramës për VAU-n e Dejës ka qenë pjesë e një grupi të rrezikshëm kriminal që vepronte në zonën e Sicilisë dhe që është përgjegjës për disa vjedhje. Mark Babani, alias Marq Babaj, ka qëndruar në burg sipas regjistrit shtetëror të sistemit burgjeve në Itali deri në datën 6 maj 1994 dhe më pas është dënuar dhe dëbuar nga shteti italian. Selja Blu pretendon se kryeminist Rama kishte dieni për të shkuar në kryebashkiaku të VUTD-s. Me eshtën e tij, Edi Rama provoi se është e vërtet që mbrojtësi i Mark Babanit është ai, me kandidimin e cilit tregoi edhe një herë se është i lidhur pazgjithshmërisht me krimin. PD i kërkoi prokurorisë të veprojë duke njoftuar institucionet se Babani është në shkeljet e ligjit të dekriminalizimit dhe duhet të largohet nga detyra.